Plani I presidentit Amerikan Donald Trump për krijimin e një eskorte ushtarake amerikane për anijet që kalojnë nëpër ngushticën e Hormuzit ka marrë një kthes të papritur, pasi sipas një raporti të CNBC që citon zyrtar amerikan, Arabia Saudite bllokoi përdorimin e bazave të saj kritike dhe hapësirës ajrore nga SBA-t, duke u detyruar në fund Washingtonin të ngrijë operacionin. Plani I quajtur Operacioni Liria u njoftua papritur nga Trump përmes mediave sociale dhe kishte si synim sigurimin e kalimit të anijeve tregtare në ngushticën e Hormuzit, pas kërcënimeve dhe sulmeve të vazhdueshme nga Irani në rajon. Sipas raportit, njoftimi shkaktoi pakënaqësi të madhe në Riyadh, pasi udhëheqja saudite nuk ishte informuar paraprakisht për operacionin. Arabia Saudite thotë se I bëri të qartë Washingtonit se nuk do të lejonte avionet amerikan të ngriheshin nga baza e Prince Sultan dhe as të përdorimin e hapësirës ajrore saudite për mbështetjen e misionit. Faktori vendimtar, sipas dy zyrtarëve amerikanë të cituar nga CNBC, ishte një bisedë telefonike mes Trump dhe princit të kurorës Mohammed bin Salam, e cila nuk përfundoi me marrëveshje.